pikërisht e kam bërë për 8 mars, edhe çdo kush e gjen veten aty. Nuk e di që ka njëri që s'lodhet, edhe në ambeqare dhe... Me qëfar kushte e kishe fol babën e Kajlit? Du na mi rapi shumën për diçka që e kom bo me vetë dje. Në ne im janon, sa her të përmendi zemra më qanë. Dafina, qysh po ecën konga e re që ke publiku këto ditë për nonën për 8 mars? E kam prit që ka me jetë mirë, se është një kongë që nështa nuk është vishë për nonën tem, po atë mundet me gjithë vetën shumë njerës tjerë që si kanë nonat, po shumë mirë. Dafina, kush e realizoj kongën për nonën? Tekstin e ka bu Arben Beha, që le një falem dhe jashtë zakon e shumë. Muzikën e ka bu dhe orkestrimin Besnik Qoka, edhe Mixmaster Arben Qoka. A është kjo detigim për krejt nonat që nuk jetojnë mo, apo veçan për nonën tënde? E veçan të është për nonën tem, që e kom bu që kom pas kohë ofër 2-13 vite që une kom dasht me bu një kongë si kja. Po që asni tekst nuk më ka pëlqy për nonën tem. Shtu që e kom bo për nonën tem, pikrisht e kom bo për 8 mars, edhe qdo kosh e gjen vetën aty. Qka të pengon të këtë qenurit ftyrë publike? Pengon ka një herë që ku do që del, ku do që të shkon, duesh me di që shmon me unësil, sepse njerësht nuk i di në halët e tua, edhe munën me të kesh kuptu, e kjo më pengon shumë shpesh, po që e kom zgjellë qëtë profesion. Qysh janë vajzat? Shumë mirë, Elizabeta është në kolegjë, është në klasën e 10, edhe Kajli është në kopsht, kështu që mirë, inshallah Kajli rritet sa ma shpejt edhe shkon në shkollë, për arsye që unë kam nështa pak ma shumë ku për profesionin tem. A ka raste kur lodhë është ndonjëherë prej sakrificave të shumë ta si non beqare? Mu lodhë, nuk e di që ka njëri që s'lodhët, edhe non beqare dhe nëse është me partnerim, po që une shumë shpesh i kom te i kalu ato lodhjet, sakrificat, kështu që tash jam shumë mirë. Me qëfar kushte e kishe fol babën e Kajlit? Babën e Kajlit? Nuk e di, kisha pas me falë jo në kur gjo, isha Allah e falë Zotit. A ke ndo një selam për të? As një selam, as një kur gjo. Për cilin artist kosovar me ndonë që nuk i ka hije muzika që po e bënë? Unë e përmenej që se cili e ka zhandrin e vetë, se cili e bënë muziken në mënyrën e vetë, dhe nuk jam kërkushi me thonë që kjo ose qaj nuk janë të ditë me bu muzikë se cilje ka mëngrën e vetë. Prej studios e Onimës, cilit artist kosovar po i bën ftesë për bashkëpunim? Na. Nuk e di, nuk është që i kom bo në herë ftesë dikujna për në i bashkëpunim, edhe që për momentin nuk po muj me thonë në jamën. Po t'jepi mundësia, a do të hyje prapë në Big Brother në Kosovës ose atë të Shqipërisë? Jo, asë njëherë. Për mu ka qenë eksperiencë e mirë, diçka që une kom dashtë me ju tregu krejt njerëzve se qysh ka qenë jetë a jeme pikrisht e kom bu atë. Edhe
dhe të herë t'isha hi, nështë s'kisha mujt mo me bo diqka të tilë. Shtë që eksperienca me e mirë që nuk e kisha bo asë njëherë mo me përsërit. Qka nuk të pëlqe në Kosovë? Në Kosovë, nëse së m'kish pëlqy diqka, atëherë s'kisha jetu këto. Kom pas mundësi me jetu në Gjermani, që kom pas leqen brem, edhe pikrisht për me jetu në Kosovë, nuk jam sot mua atje. A besën e Zot? Shumë. A e agjeron? Po. Sa shpenzojnë në një ditë? Shumë. Nuk kisha pas në i farë mesatarje që mu i me thonë, sëpse shpenzaj shumë, jo ma shumë se që marë, por që ka ditë ma shumë, ka ditë ma pak, shtë që nuk kisha pas në i farë mesatarje me thonë. Cilin punën këtë të bëja asë njëherë? Po mënoj që gjithdo punë, është e mirë për ato që e bëjmë, kështu që unë e kam zgjedhë profesionin tem, qëtë punë që unë e mënoj që di me bu, e bëj, po nuk prej ashtohet mundësia që unë e kisha punu në shta edhe diçka tjetër në të ardhmen, sështë që s'kisha. Kur është hira e fundit që e lutur dhe për çka? Hira e fundit është që jam lutë për nanën me gjithë paqen e botën tjetër. Edhe lutëna gjithë sekund nështë ta nuk po thamë, po gjithë minut tjetës të me. Si Kosovar, a mendon se kemi shije në veshje? Unë menoj që shije më të shije mas shumë të përveshje kem shqiptartë. Në përgjësi. Sahar në ditë shonë? Nuk e di, se kom një. Kusht të inspiron mas shumë të në jetë? Qikat e mija. Gjithmonë. Kur ke qarë për jetë e fundit dhe pse? Une nuk është që që kaj pëmenej shumë jetë, nuk po e mojnë men herën e fundit, po që me dhonë jam njeri, kaj, kur unë du mu me qita ato që e kam brena, edhe nuk e maj kur porën e shët që nuk jam mirë, jam lodhë, atëherë ujna, kaj, edhe në regullë. A i ke rapi shman për në isan deri më tash? Jo, nuk i kam, si kam rapi shman, nuk i di që edhe du në mi rapi shman për diçka që e kom bo me vetdije. Po t'i shekthy propa në ku, cila ishte një san që nuk i kishe bas njëherë? Nuk ka diçka që se kisha bo, se edhe me njësë nuk kisha hujt për shemull, nështëta nuk e kisha bu një sen që une di me dhonë dash një shëm, që nështëta në pamje në jashtë me nuk do këna heq, po ato nështëta se kisha bu për shumë njerës. A i friksosh vdekjes? Jo, asë një herë. Qka me ndonë kur je në dosh? Po mënoj, nuk e di që mënoj, po zakonisht kënaj. Qka i thu vetës kur i e para pasqyrës? Faleminderit Zotit që më kam bukur kështu qysh jam. Cili qytet kosovari ka gjendë më të bukur? S'kisha me nda. Na kem edhe mashkujt mirë edhe femnat mirë. Sa i romantike në dashuri? Heq. A i femna më seksi e estradës? Mënej që po. Sa është e vështirë me të rëmby një mashko të zemënën? S'kisha me thonë e vështirë, po une veç karakterin ja du njerit, që edhe vet e kam. Shtu që një njeri që kur thot po, po, jo, edhe
Aja është për mu. A i rehat me beqarin? Shumë, ku peden të që jam beqare. Po së po zdoj. Po thash, po tha me edin. Jo. Ne, po. Unë jam rehat me vetën. Për fond një sekuens të shkurtër të kongës ma trej që ke publiku për nonë. Okej. Nane imja nan, sa her të përmendi zemra më qan, emri ma i bukur i kësaj bote, po mungon aroma jote.